javë diaj, është me mua në studion e Rrugës, mirë se vjen. Mirë se gjeta, faleminderit. Është përndryshe sekretar i Asociacionit Kosovar për Psikoterapi Trupore, Nokta, e cila në mbështetje me Asociacionin Evropian për Psikoterapi Trupore, EAB, po organizojnë një trajnim për psikoterapinë trupore me temën ndërtimi i urave, perspektiva bashkëkohore mbi psikoterapinë trupore të Wilhelm Reichelt. Ka me qenë një loj trajnime që do të bëhet me 10-11 shkort. Mu që ka pëdu mas pari me fillu me na spjegu se që ka është psikoterapia trupore për krejt ata që në shta për hirtë parë për ndëgjojnë si term. Psikoterapia trupore është një qasje ose një shkollë psikoterapeutike si shumë psikoterapi të tjera. Mirë po që i ka veçantitë e saj dhe thotë përmes metodave dhe teknika me cilat ajo punon, do thot në trajtimin e problematikave të ndryshme që kanë të bëjnë me aspektin psikoemocional, po ashtu është edhe aspektin trupor. Pra ideja e psikoterapisë trupore është me bëjë integrimin e mes trupit, mendjes edhe aspektit shpirtëror ose nganjëherë gjejmë si aspektit emocional. Kjo ka fillu dhe thot me Wilhelm Reichin, pra që është i përmendun edhe aty. Wilhelm Reich ka qenë një mjek, psikoanalist fillimisht, dhe thot, ka qenë asistent i Freudit, që është i famshëm Freudi, pastaj ndahet prej Freudit dhe fillon me pa, do më thonë, dimenzione tjera, trajtimin e problematikat, ndryshme jo vetëm ashtu si që ka bo, do më thonë, Freudi. Përveç asaj, për shkakun që psikoanaliza i ka kushturën si shumë asociacioneve të lira, dhe thot, ku klienti ose pacienti, do më thonë, vetëm fletë dhe terapisti në këtë rast, vetëm e ndëgjon. Reichu thot që nuk është kjo e vetmja, ose analiza ondra, ose gjonat të tila si psikoanaliza. Thot po, njerim duhet të shumë thot edhe në trupin e ti, thot se si janë mimikat e ti, se si është struktura e trupi ti, se si reagon trupi ti, thot momentet caktuara. Dhe vëmendjen kryesore ka fillu me vendos të trupit, dhe thot atë shprejnë psikoemocionali, dhe thot ka fillu me po të këtë trupi. Prandaj dhe thot edhe trajtimin, aspekt një psikoterapisë trupore është duke fillu prej trupit, dhe thot, dhe kalen të gjendjet emocionale. A i ka fillu, dhe thot, me personat ose me pacientet e ti që ka punu që kërësisht kanë qenë persona neurotik, dhe thot, dhe në bazë tyre ose historiku tyre ose forma të reagimit që ta i kanë bërë, dhe thot, kuj ka rrit me gjatë punës time me i zhvillu disa tipet ndryshme për shemën të karaktereve ose mënyrën se si funksionojnë. Këto karaktere pak me emna në vetëm se i kemë njohë nga përditëshmëria, sepse i përdorim do shta dhe vend dhe pa vend, mirë po, në konceptin e Reichu dhe thët ato e shprehin një funksion një mënyrë se si funksionojnë këta karaktere, për shamull e potencion karakterin rigid, karakterin psikopatik, karakterin mazohist, karakterin narcisist, karakterin kompulsiv, oral, dhe thët, janë këta tipat njerëzë dhe thët, ose mënyra që është përbalën me situatat jetësore, ose përvojat e ty në mënyrën se që është përbalohen me këto situata, ata një farmyre formojnë edhe këto loj karakteresh. Këto nuk do këtë që janë qregullimet që shi njohim na si qregullimet personalitetit, mirë po janë format të karakterëve dhe mënyra se si na i kryojmë ato mburojat muskulare në trupin ton në formën se si reagojmë dhe aty në situatave. Kush zakonisht merë pjesë në punëtorit të tila? Për shambull, përdu me ditë se sa është numri limitum i pjesëmarrëve që mund me marë pjesë në punëtorit, edhe qysh mundet me vdok një ditë e punëtoris që pak veç me e pas në një loj imajë, se a ka me udash në shambull me uvesh me veshje sportive, a ka me, qëfar kushtë ndështë a ka me pas për me marë pjesë në trajnim? Fillimisht, drejt pjesëmarrëve kanë të gjithë ata që janë të interesuar, dhe thëtë nuk veçohet përveç profesionit psikologjisë ose të mjekësisë ose gjona ose profesionit që janë të përafërta, fusha që janë të përafërta me psikoterapinë, përdalim prej qasjeve tjera terapeutike cilat i kanë do të kufizuara backgroundet që kush mundet me marë pjesë ose jo, ndërsa në psikoterapinë trupore jo, mundet edhe dikush i një fushë krejt tjetër që është prej një përshamu prej artit ose gjuhës ose ku e di unë, diçka që nuk lidhet ndoshta shumë në shikim të parë në aspektin psikoterapeutik. Do të në psikoterapinë trupore mundësohet edhe kjo, sepse kjo është një lloj edukimi i cili zgjat dikun në rrëth 4 vite në vazhdimësi, për ata që dëshirojnë me u bo në fund si psikoterapista trupor ose body psychotherapist, dhe do të trajnimet janë vazhdim, do të gjithdo 2 muaj mbahen trajnimet për ata që zhvillohen këtë drejtim.
drejt pjesëmarrë kanë të gjithë këta të cilët janë të interesuar. Deri më tash kemi filluar me një grup të ri. Ky është trajnimi i katërt me radhë i cili mbahet në këtë fushë, do të thotë me konceptet e psikoterapisë trupore. Zakonisht trajnimi zgjasin 2 ditë të plota, ku normalisht që veshja është shumë e rëndësishme, do të duhet të jetë më sportive sepse përveç aspektit teorik që flitet aty brenda trajnimit, do të thotë ka edhe momente të caktuara ku duhet na edhe fizikisht do të thotë të bëjmë disa teknika, të ushtrojmë disa ushtrime, do të thotë që kanë bënë me toksimin ose grounding, frymarrjen, do të thotë ose meditime të ndryshme të cilat aplikohen në këtë fushë, kështu që duhet pjesëmarrësit të jenë sa më të relaksuar, do të thonë ta kenë veshjen më të çlirë, do të thotë në një rahat. Prej trajnimeve të kalume, pak një valë në lloj statistike, po besoj që keni shumë me dalluz, kush ka interes të më shumë, kush vjen? Atë kryesisht... Se nëse në fund trajnimet, ata kanë me u certifiku me një certifikat, kush është interesum për me pas në CV-në e vetë të shtume edhe një trajnim tjilë? Zakonisht ata që dominojnë më shumë pjesëmarrësit janë prej fushës psikologjisë, sepse psikologji, psikoterapi, kjo psiko i ndërlidh shumë. Pastaj do thotë ka edhe fushave tjera, po pak më rrallë, mirë, po dominojnë më shumë prej fushës psikologjisë. Normalisht pas çdo trajnimi pjesëmarrësi e merr një certifikat të pjesëmarrjes, mirë, po ajo nuk do thotë që ajo është certifikuesi psikoterapeut ose mund ta aplikoj ato, sepse për me apliku këtë fushë ose për me punu në këtë drejtim, në seanca psikoterapia të nevojitet që me u akreditu prej Asociacionit Evropian për Psikoterapi, sepse ne trajnimet i mbajmë këtu në përmes Asociacionit Psikoterapisë Trupore, në okta që kemi këtu që është delë Asociacionit Evropian, mirë po akreditimin e banë Asociacionit bazë që është në Evropë. Kështu që ajo vjen mas 4 vite, do thëtë, angazhim, trajnime, seanca personale, seanca grupore, seancat e supervizionit që janë të nevojshme gjatë këti procesi, edhe në fund do thëtë pason me akreditim dhe një personit cili e ka ndjek krejt edukimin për 4 vite dhe thotë në fund akreditohet si psikoterapist trupor. Kush ka me marë, ku ka me umbojt për du me dit edhe kush ka me qenë trajneri, kush prizet me i trajnu ta është krejt pjesë marësit që vje? Gjatë këti edukimi është me rëndësi me dit sepse ka trajner të ndryshëm, vendore dhe evropian. Deri me tash dhe thotë trajnimet e para e në mbajt prej profesorit Enver Qesko edhe tash këj trajnimi tash që do të mbajt dhe të mbajt prej trajnerit Arber Zeka i cili një kësisht është edhe kryetari asociacionit. Më pas dhe thotë mujtë arshme do të ketë edhe trajnerit të tjerë nga vendet e rajonit ose edhe të Evropës, sepse është kusht do të që të ketë laramani trajnerës në këtë proces të likimit. Sa shpesh mbani si trajnim? Zakonisht mua gjithë 2 muaj. Okej. Gjithë 2 muaj, sepse brenda 2 muaj që do të janë ato orët e seancave personale që kandidatet të cilet e ndjekin edukimin duhet të ndjekin ato. Por do të ato janë seanca personale ku ata e mbajnë do të punojnë me veten e tyre, me konfliktet e veta, me problematika që ta i ka, do të atë një farë mënyre në përmes vetës në mësohën se si punojnë edhe me të tjerët në të ardhme. Numri limitum prej 25 marsve, për shfar arsye bëhet kryesisht, edhe përdu me të pytë se nëse folim për psikoterapin trupore, që mësë me pas që të keq kuptem, a kemi të bojmë me gjuhën e trupit, a kemi të bojmë ma shumë me shlirimin ton fizik, me që të shlirimin energjisë në shlatë keqëm, i mimsu teknikat? Ma shumë ka të bojmë me këtë dytën, sësa jo gjuha trupit për shanë që i mimsu me pa librat ndryshmë që të regojnë nëse rrinë këtë pozit, do të të kjo, ose ajo, ose mimika. Po do se që shme dalu një form karakterit hajdenartis do jetë mes gjuhës trupit, ose mes gjesteve që a i bën me trop. Po për shamull, si pas konceptit Wilhelm Reichit, për shamull energia, ose ajo organi që a i e quen, ose në konceptin freudian që është libido, që në kupton atë energjin seksuale, a i e shet që si dominante në trupin e njeriu, ajo dhe thotë kur fillon me qarkullun në pjesën e trupit, kur ne i konfrontojmë me situatat e ndryshme jetësore, atëherë kryon një loj mburoje muskulare, dhe ajo mburoje muskulare dhe thotë e përfaqëson që atë energjin. Dhe tash për shemull të kënjërzit mundet në pjesë të trupit të ndryshme, në pjesë të cakurat mund të akumulohet ajo loj energjie dhe tjetë disfunksionale në tërë trupin. Tash në përmes këtyre teknikat për shemull, qëllimi është që të aktivizohen dhe thotë ato pjesë muskulare ose ajo pjesë e energjisë dhe një farmyre që të zhvillohet
gjithë energjia nëpërmes krejt trupin dhe të balancohet trupi i këtij personi. Sa i përket karakterit, për shembull, po, është forma e trupit, pozita se si rrin, për shembull, ajo nuk kupton që është këtij lloj tipi karakterit, mënyra se si shikon ose gjë. Mirpo nuk ka të bëjë shumë me ato, për shembull, ato format tjera, për shembull, sigur nëse ulesh në këtë formë ose i vendos durt ose kështu, ajo nuk ka shumë të bëjë me psikoterapinë trupore, më shumë ka me energjinë e bllokuar brenda në trupin e personit, i cili njëkohësisht e formon një lloj karakterologjie. Lokacioni ku ka më mbajt? Lokacioni kësaj radhe ka më mbajt do të thotë në sallën e tetorit, në breg të diellit, do të thotë aty është vendi ku duhet të mbahet. Të gjithë ata që interesohen, do të thotë aty mund ta gjejnë. Me dhejtë dhe me një mdojtë shkort, për krejtë juve që jenë të interesu, me bo këtë rajnëm shumë interesant. Yll, falim diri që je konë reload, edhe më shpresoj që je me u taku prap, në 7 mas 2 muje, të mojnë në prap.